Një ndër urat më të bukura dhe me rëndësi historike në vendin tonë, ura e Zogut në Milot vijon të jetë rrezikuar. Ndërtimi i një strukture për të mbrojtur njërën këmbë të urës e cila ishte zhytur në shtratin e lumit mat, nuk e ka ndihmuar as pak ta mbajë në gjendje të mirë këtë vepër. Kjo pasi një tjetër këmbë e kësaj ure në anën veriore të saj është zhytur duke i shkaktuar trupit të urës një deformim. Siç duket nga pamjet, edhe në anën veriore të urës dhe këmbët e saj janë thuajse të shkatruara dhe nëse nuk ndërhyjet me urgjencë rrezikon gjithë trupi i urës. Uji i lumit mat, por edhe vepra e marrjes së Ulvaditës për një pjesë të tokave bujqësore në Lezhë kanë bërë të mundur zhveshjen e këmbëve të urës, si pasojë të cilave rrezikohet shembja totale. Ministria e Kulturës ndërhyri me një projekt pilot për të ndërtuar një strukturë mbrojtëse vetëm njërës prej këmbëve, duke mos kryer asnjë investim tjetër. Dëmtim kanë pësuar edhe harqet e urës, të cilat janë shkëputur nga njëri tjetri, duke ulur kështu akoma më shumë qëndrueshmërinë e saj. Ura e Zogut është pjesë e monumenteve të kulturës të kategorisë së parë. Ajo është ndërtuar gjatë drejtimit të mbretit Zog, emrin e të cilit mban edhe sot.